Ne mirë i këthyrë në studio, shkoha për bisedën e dytë dhe gjithsesi hapësirë të veçantë u japim edhe ngjarjeve kulturore të cilat janë të shumta që janë duke ndodhur në vendin tonë. Pra nesër, nëse nuk keni bërë plane, një ekspozitë që ju ftoj të ta ndeshni dhe mos ta hapni rastin, do të hapë nesër në Galerinë Monet, do thotë bëhet fjalë për ekspozitën Arkeologjia dhe Monedha Ilire të artistit dhe skulptorit Sali Shkupulli, e të cilin e kam në studio për të diskutuar më gjërësisht për ekspozitën e nesërme. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, falemderit për ftesën. Jeni mirë se ardhur, une besoj që jeni lodhur, por në dështashtë edhe knajsi, ku punën tuaj do të prezentoni nesër në Galerinë Monet. A jeni gati? Po, drejtën me thonë jem lodhë mjaftë, se o deshtë bajke punë. Jem pregadit për nesër, nesër në ora 7 mbrëmje hapët ekspozita. Gjitha pregaditjet jenë kryer. Sa punime do të prezentohen nesër? Jenë diku në 16 punime. Jenë disa formate më të mëdha, disa më të vogla, po karakteristike ekspozitës është se teknika është pak më ndryshe se që punohet, do më thonë jenë mundue me... Me qëfar teknike kanë i punohet? Teknika është relief, teknologjia punës është ndryshko, korozioni. Dishka e re që sështë punu dhe resët, e këmë arritë, do më thonë, me paracit monedat i lire, kënë se kanë jenë zbulu prej tokës. Edhe i këmë paracit monedat i lire në verzionet të ndryshme. Do më thonë, jenë ka korozion, do më thonë korozion i bakrit, se monedha i lire nëse është gjetë prej tokës, ajo është oksidue. Edhe nëse është e bakrit, oksidohet edhe merë një ngjyrë të kaltërt, kështu që une ku ma rritë, dhe më thonë atë ngjyrë. A ka qenë të gjitha imaginat, apo ke pasur me të vërtet monedha i lire dhe atë i inspiruar për të dalë më originale? Inspirimin e ku më pasë gjithmonë, se ku më pasë parasyshë me punu diçka të lirëve, po nuk ka qenë problem për me gjithë idenë. Se idenë e kom gjithë, do më thonë, monedha të lirë në internet. Jem konsultu me arkeologun Nasser Ferin, edhe im ka tregu që jenë originale i lirë. Edhe që ato i kom marë, i kom trajtu, do më thonë, në format e onës teknike, do më thonë, qëshun e punaj. E punajnë. Atëherë, a janë punime që janë prezentuar në ndonjë ekspozita, apo janë të gjitha që për herë të parë du të prezentuar? Të gjitha janë për herë të parë që ekspozuan, përveç njënës, para dy vite e kom punu, edhe ajo është shqit, po tashaj personi që e ka ble, do më thonë, kom bisedu me ta, edhe ma ka dhonë mundësin që me prezentu edhe ato. Për ndryshë tjera të janë gjitha treja, edhe si ka po askush. Sa do tjetë e hapër ekspozita? E hapër ekspozita do tjetë dere në fund mujtë. Atëherë, me qëpar materiali keni punuar? Si ju e të reguar teknikën, në fakt, cilat e materiale? Materialet jenë MDF-e, me diapani, poliesteri, bakre, edhe në gjyrat e korozionit. Edhe shfrytëzoj rastin me ju falëndëruë, jeton Logjës, pronari firmës Tekoll, i cili ka shprej dëshirë edhe vullnet me më dihmu të gjitha në gjyrat, mi ka dhonë, do më thonë, gratis, se ato në gjyra e në shumë shtrajta, edhe nesër, do më thonë, kolegë që vinë, nëse ju interesën dikuj për ato në gjyra dhe të ona teknike punës të june, do më thonë, jemi gashëm për me ju të regu edhe tjerëve. Letë punojnë edhe tjertë, jo veqone. A ka qenë e letë, a ka qenë e mirë, si në fatë që është për hirtë parë një teknikë që është duke ju punuar? Vjetë, do më thonë, 2017-ën, në muin korekt, kom qenë me disa shokën një koloni të artistëve në Itali, në Kalabri, në qytetin e Santa Severina,
E aty e këmë bo një eksperiment me ato ngjyra, do më thonë me atë material, e këmë punu një derë, kështu që ka pas sukses, po dënë bajegi punë, kështu dënë angazhim, edhe si vjetë tjetërin eksperiment që e këmë bo në Kruj, një koloni të artista që më kanë ftu, edhe kjo tash që ka prezentuona. A keni bërë hulumtime të gjata? Sa ku ka marur përgatitja? Po, me monedha i lire merëna bajegi mate, po mate për je merë si suvenira. E tash, të më thonë, kohën e fundit, kom fillu me u merë me vlerë të amon artistike, kështu. E kështu që është, për mu është sukses i madhë që nesër me u prezentu, të më thonë, teknikën të eme dhe shpresoj që kanë me pas interesim. Porosia e ekspozitës, unë besoj që të gjitha temat ku ju kur i përzgjedhin, dëshironi ta jepni një porosin. Te une është karakteristike që gjithmonë punoj, do më thonë, tema autoktone. Ciklin e punimeve që e këmë pas mas luftës, e këmë pas ciklin e luftës që ja këmë kushtu luftës. Tani, ma vone e këmë pas ciklin e mineraleve trepqës, masi që veç jemi Mitrovicës, kështu i ja këmë bërqë, edhe ciklin e monedhave tash që e punaj. Atëherë, do të ahtë edhi për prezentimet e tua që bën jashtë vendit, sa po ke mundësi, sa ke ftesa, apo sa në fakt kërkani për të marrë pjesë? Në fakt... Sa e në të rëndësishme për juve? Në fakt, une e këmë pasë një ekspozit në 2002 në Argent, në qytetin Argent Francës, edhe jemë prezentu me punën teme, këmë pasë ofertë me punu këmë pas ofertë me shku me jetu në Francë edhe me punu për galerin Grale. Po... Se nuk e keni pranua një pjesë? Tu njësë ka qenë viti 2002 e këmë mendu që këtu ka me qenë Zvicër. Do të lumësoja. Po ka dalë kundër ta edhe kështu që e këmë refuzue. Po jam përpjek ma vonë me ranë kontakt me galerin Grale, po më kanë thonë për momentin nuk kemi mundësi. Edhe ka pengu shumë liberalizimi vizave. Êshtë shumë problem është me punu me jashtë. 2003-ën e këmë pas fatin me ekspozua dhe në Gjermuni, në Nalzba, një qytetë e vogël afër Frankfurtit. Edhe atje ka qenë interesimi madhë i artistave Gjermanë. Po atje e kom qenë, do më thonë, me stilën e punës reljefën bakër. E këtu, në këtë ekspozit që nesër prezentuona, ka të bëj edhe reljefën bakër, po edhe materiali tjetëri në ndryshkot. Mirë, besoj që do tjetë ekspozit. A janë shqitje për ata që ju intereson? Po, janë shqitje, janë biseda me një kompani kështu. Po. Në biseda, janë shqitja dhe besoj që shqitja, janë interesante, janë bukra, tash, apo mund është ta mdokë në bukra që janë të mija. A është e lodhshme puna që e bënë? Sa është e lodhshme, është e knashme, se unë e knashme të punu, më pelqen puna e du punën. Po. Sa ku të merë një punim, për shembull? Për këtë ekspozit, janë të punu që 3 mujë ditë. 3 mujë përgatitje. Po. Nuk jam pak? Po, s'kom punu vazhdimisht, kom pauzu, kohën e fundet që një mujë ditë kështu jem shumë aktive që në për ekspozitë. Po i shohem zhvillimin e artit gjdo ditë, po kemi artistë të rinjë dhe të tjera. Cilë është mendimi juaj? Po, ndoshta unë e gabaj me folë, po është problem. A ka ndryshuar teknika, jemi të e përcilë? Problem është të na sope e vrej, për shamu studentat e fakultetit të artit, ju intereson shumicës tyne, ju intereson nota, nuk ju intereson me mësue. Po është dami malë që edhe pedagogët nuk i kanë të nivellit. Në fakultet të artit është nota mesatare për minonshe, për mendimin të amë shumë e gabushme,
anë tjetër nuk ka rezultat, do më thonë... A shumë e lartë ju e thonë, në raport shumë e lartë, me rezultatet që jo. Me rezultatet, rezultatet jenë shumë, shumë dopta. Ndoshta së më takon me full, po nëse dikush me ndonë ndryshe, une po më ndaj kështu. Nota mesatare, nota mesatare për minonshe, rezultate i dopt. Nuk punohet, në Shqipëri punohet ma shumë, edhe ka artista shumë ma të nivellit, të na nuk punohet shumë. Po, shumë të rina i kemi që e prezentohen një ashtë vendit me punimet e tyre, a me ndonin që dhe këta nuk e meritojnë? Po, jo e meritojnë, ka, zdo me thonë që s'ka artista. Shumë mirë, po. Jo, zdo me thonë që s'ka artista. Mm-hmm. Po sa me ndojnë që ka, nuk është e vërtetë. Kemi pak artistat mirë që jenë të nivellit. Ama kur ti pëq studentat, a, unë e kam notën mesatare për mi 9.5, këse, a nuk ka, do më thonë, s'kam punu, duhet, nota për mendimin të emë është numër, duhet punë ma shumë. Uroj që se ndroj kjo standart i unim, do të të këtë notës dhe nivellit, që kemi më shumë notat të merituara. Unë falenderoj që ishe pjesë e jona, dëshiroj punë të mbarë, shumë sukses e nesër, dhe do të takojmë besoj edhe herat tjera. Falenderit.